Omer Bajraktari është zgjedhur së fundmi në krye të qytetit shqiptar të Malit të Zi, Ulqinit. Ai së fundmi i ka dhënë fund beqaris duke u martuar me Murad Jatulliç. Martesa e tyre u bënë xhamin e qytetit dhe me tradita islame në prezencë të hoxhës dhe të dy familjeve. Ajo që ra në sy ishte edhe prezenca e kryeministrit shqiptar në detyr, Dritan Abazovic dhe bashkëshortës e ti. Përveç pjesëmarrjes, Abazovic u bë edhe dëshmitari kurorëzimit në mes të çiftit të ri.